E shqipja kërën këtu video 3, jenë aktu me Granqen në The Forest 2-shin. Hello, përshëndetje. Si, prapë zë zakti më. Po mo... No, hajde ku, hajde. Hajde. Ishim të bëgjë Giro dhe pam këtë ishulli në bukur, për gjatë përkëqë ishull, se kusë duke që ishulli, ja. Ky ishulli Sazani tu. Me që është vend turistik, edhe është i vetë me vend që nuk e ka zoni Dirama akoma, thamë bëjmë ne një lokal tu, se këtë lokalit e në të Diramës. Edhe je, do bëjmë një lokal këtu për turistat, gjithë me plajin, me vend bukur, me gura, me gjona, ka me qënë një plaj turistik, një lokal turistik, se zi qatë po thamë. Qam gjujtë, amë ma. Kru që mos të arroni më bëllaj, ke subscribe, komentoni qëfar do një me ndërtu për video të radhës, edhe shkojmë. Si fillim të apastrojmë pak zonën që ka kjo. A be bën ti temelin aune? E bëj une, bëjmë vetëm pastrujm zonën njërën nga këto drunat. E pastrujm venin, tani kap drunin edhe dhe bëjmë temelet. Elisana e përgadit me pistole se me ndërtu në zona turistike o problemi madhë. Ka gjë po, se ka mor leje. Ke mor leje, po a ke mor leje prej ati tjetëri që ka desh me mor leje? Jo. Dhe më thonë ti nuk je i përgaditën. Mësë shetë sotë. Ti sa edhen që unë përdu që të me morë lejen. Durë t'nallë! A më duke që këtu ullë, a ullë pak apo është ullë të? Që që dhe i këtu për e bëjmë njerët të të kresore. Ve fillove edhe ti. A ma jep një dru? Lele. Parem di. Ku me bo? Tu, vazhdo. Shumë gatë përdo me bëha? Lokal normal, veni matë se këtu vi njerëzit. A, okej, këtu përvi ka njerëzit, me nuk ta që këtu va për kofë. Ja, ja, po, e kam fjallë që vinë shumë njerëz. Wow, abel, se këne hëllë të gjithë brimi, edhe njohë. Po, lejnë e se bëm për... Bëm në gjohë me... Përse mjafë. Okej. Okej, më përvashdu e këne... Ta është bëq me vazhdu këtu, a? Shtë? Uuu... What? E përse vëdollin shtremt? Prej... Ronës. Reljevis është i drejt, a? Ja u drejtu. Prej veke tjetërën u drejto, ka. A dim pëse? Ha? Ua, përse përse a dim? Ja, është avion të u drejtu. Prej veke tjetërën, drejtohen. Okej, mirë po del. Hajt e shë prej lërgu që po del. Okej, këna me bo një bar, restaurant, ke plajji, a? Yes. Okej. Qëmimet i keni super tira. Okej. A është ka është mjaftu, apo edhe ma gjanë? Jo, se të restoranat që janë të plajji janë zahënisht jo shumë loja. Jënë si t'hapura, ma shëmë. Okej, ka që për rejnë, pra me që gërniti është për në dalë kunder. E te Elisan, kur je konë deti për herë të mëronë të Shqipni? Në 2015. Në 2015 për herë të punë. Okej, shumë shpejt për bërë që kjo punë, easy peasy. Op. Elisan, ku i ke prejke i qëta druqë për nëzjerë për gjepit? A të ashe, kam njofë me të mi. Okej, ke lidh me shtetin, a? Normal. Respekt. Kanë bo kontratë me një kompani drosh. Ta është një që kuj morën, s'poj për menin, po. Okej, ta është dhët me shtru plora. Yes. Ta është i fëllo. Cëllin drejtën për da mi bë? Shumë mire ke. Unë gjithë mire ka me lisan, nëse ke posë dyshime. Po, kam dyshime, po. Më boj për vete, pro. E përse për i len në hapsira atë. Masa ne i plëcoj atë, duhet me pas një t'hold. Duhet me pas t'holla? Mhm. Druni. A, okej. E shetë ta me turi në i t'u lënti, unë asni. Për na i e bona këtuji. Në hameta dhe shumë pun. 4% e këna kry dhe rishtash.
Ishë edhe natë të gjosh, për qenë edhe. A do të hodhë, atë filloj këtë sojti. Kom fillu bati. Okej, okej. Bam, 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 bam. E, a mi bo shkoll të? Jo, jo, bo të bo hirë që. Vëtëm për të që. Po këtë me hyp me karrocë për shambull. Jo, jo, nuk da bëja shtë. Kam plan tjetër. O, ti e bosi, ti e bosi, ti e den. Karrocë nuk do menem për njëzit e tjerë, në vësh do menem për njëzit normal. Oh, really? Yes. Jam zemër mirë, ti e din. Ti edhe zemër mirë, jeni lartë, në njën tjetë. Prejdo, që sa janë tu 3, 6, 7, 8, pa. Dhe me thonë 2 të mesit të janë. Elisoni me shkall aty. E du t'me dhejt një zjarë t'mal, a din që është kryot një zjarë i mal? Jo, nduke që jo. Mal, nuk mas e zekonisht jo. S'pas ka nështë ta zjarë t'mal. U dosht me pos. A ka drita ndryqem? Po, po, me qëri është të flartë. Jo, drita normalë. Okej. A me bashku këto naltë, ha? Sikur këto që e ke bo? Po. Okej. Ti e bosi, ti pëm pagun sëtë. Normal. Një dru orën për të bu. Një dru orën? Një dru orën. Dhe më arë ma folë një dru për një orë puna. Po. Okej, okej. S'kena me mbyll hesh këto, veç tash me punu karrika, tavelinat. Jo, me mbyll duhet të kati dytë nuk të mbyll. Jo, që shto janë borat, nga më ti mu. Po. Janë plazh. Po jo, ashtu duke t'parë si i për kallu pëllu. Nga mrejna duhet një restoran normal, më sanin ka dytë e lema të tonë. Përdari qëto druqë për t'i lokë të, në mëndësisht. E mu shë për laga burë. Të i tashtë të pasruon. Po da me ditë pësa të zbana? E qa këj ven të milion kuaj t'a qa? He? Balkon? Po dhem qa të ven. Zdja me e bëk shumë. Okej. O, pal, që të bërë? A, ta o linë që kjo? Bëna, ko pal është? A, sa në kërëpë i folje. Ta o linë dhe. A, na kjero, s'ke ka zu? Po s'po hap do të këtë që me hyrë bëna kjeri. Shkallët do t'jem këtu.
Që ke bërë këtu pa? Arrika do me bën që të lëmë nda vet? Pa, pa. Oh, I see Arrika over here. Me këtë shkollë ku të qojnë, me rrëtë ka dytë që me këtë si përsh, me këtë i qofë në po. Vra vetë, po. Masi që të penë shëmë, me shku me vra vetë, po. Me ma. A ka ide më të fort? Ke gjuhë në herë ide më të fort? A, kjo është top ideja që akum të gjuhë. Shë, dhe disha, disha që jam shumë të gjuhë. Okej, kjo bajt si atë që mu duk për bukuri, se ne funksion se ka. Shka du t'mi hek prej anash, se nuk mune me vuk ku veran të anash, që du t'mi vuk një. Rejku. Marun. Dohiqë në përpër. Vë bashkohet të? Bashkohet të prej dizajnin të atë, të të me hek. Nuk hek atë. Leja për s'ka lidhje, hajde. Me a fut katë s'ka lidhje. Ja darë në dhe 4 orë puna, amë më në të vëgoshë shumë farë. Fred, Fred, më spuna, më spuna, më. Okej, okay, shto mirë për do, për me shto. Të dretarët të unë se me i hek, me i hek të dretarët të. Kanë shumë kuptim për lej, lej, lej të. Po këtu si janë do, ose t'i bëjmë këtë dy anët ose dhe atë një anët. I bëjmë anë dy anët. Oke. Wow, trap, këto gjujtë këtë, në veqë t'i gjujtë këse bam, gjujtë t'i shka mu. O në gjuva drunin të desh me ndjerë qonë. A dhe je këm drut për imrena? Privatësia e personave që të ullin të tavolina këtu të zero. Nalt mundën me i pa, posht mundën me i pa, anash mundën me i pa. Kena me apo kante. A shëf edhe nalt i kam hap. E, po tash. Hajde. Apo vjen lokal. Ale as kam arru, ama shumë bukur po të lëdit ashi. E kam një ide. A mundën me qitë kastofonin me lëshun tok? Se besaj. A ma ide e bukur. Nope. A mi i hek të gërnit? Kan. Të druna që janë këtu. No, shumë mirë për i bjanë, shumë mirë për dukë. Okej, besoj që ndërtesa në regull, ta shimë në mikullu me mobiljet. Apo dritarët nuk kina bë. A të bë me dritarët. Tu i dritarët e më. O, që kam bërë e lisan. Në gjova që kje bë. Come, come.
Po gjuj pare, me i ki train, me pare po kolli. O zot, qaj idioti. Kena pare, kena pare, hajna peshi, hajna peshi. Ohoho. Tu mra për recepcionit po poj dritare. Të pa e lejmë, kështu sigurasht. Okej, okej. Ati më kam plan me bëdi qka tjene. Ti jem breti. Of course, pra ne kam e min Alkings. Alkingsau. Okej, dhe i goda dhe këto. What the fuck, të qekaj pas me vu. Hajt pas tre pak me të rinat për grejnë. Hajde, pas tre. Hajde pas tre, hajde pas tre. Po të tashtu, për qa po të punësaj? Pa në mërë për punësaj. Gjysëm rogë edhe t'jatë. Mërë dhe shumë interesant. Një druh për 2 orë, ka që përta? Ta një është okidoki, ta një mund të dhe me mobilja. Mobilja? Elisat mobilja. Elisat mobileria. Table, ta shi table dhe vejmë. Një këto. Vesh table, jo ka rikam. Oh, kal, krejt, Elisan, u kal! U kal, e tjo. U kal, Elisan, krejt! Okej. Një table tjetër. Dhe mës po bëhet veld? Okej, ta shi është në mes, është në regull. Një aty. Okej, edhe në regull. Përse tavlinat fort i marovat, e në këllim e karitet. Lisan, më duhet një majote të ljus të vishtëm në një majote. Thank you. Ha, palosh, shtë do? Ba një pell që ato që i ku maru. To patap kanë në bo vetë, edhe i pasë bo t'i gati. Wow, gjenë. Eja, më nështu jashtë me dollë bre me provu me nollë që t'gjorë. Wow, Diego, bre. Nice. Respekt, ha. E ku më bo notë. Pastruje vejnin të shumë. Grit, anë shkallë vështive kam vu këto. Hajde mushi pak me qatë dushti. Anë shkallë me shkallë më në... Kështë të afrohu të nëzire, e mushi dhe që kënë qanë. Më nëmë se në dhaje që të duken. Me soda. Pa. Dukën mas mirë. Rotate. Vodka, shumë adekvote, ha. E busha. Mesh t'ju qesëm. Ramen noodles në plat. Qatë këtë me ka vra kryt budalli. Balena ka këtë si budalli hala në nalë të ujti. Qa të bo? Qo sa fërë? Po, adi që rogë, këmë e pa në video, se dhe ja u kapë mija. Okej, edhe lokali jonë barë... O, të honkshin qëntët. Honkshin qëntë, honkshin. Okej, lokali jonë baroj, edhe emrë akuma si kena vu, po dhe a gjejmë avon, ose emrë veja një në komente. Okej, okej. Edhe, hajde ta, një, do me nga prezentu t'i grenit? Dhe jo të rëgëm njërë ditën, ma saj dhe bëjmë natë, ashtim një dhe natë, si duke. Hajde klientë ndërruarë. Po isha atë shpatullë, që është ajo shpiz, që është? Piz, Elisar. Shkon me njërën e lëkurës. Ta bëj me drejtim, ku pëdu me tregut, ishë. A, okej, hajde. Lapsi. Shtë, kja është hymja, masin këtë kohën kër na pëllujna nuk o leda, këna vendus Masane i si të futësh, nëse jenë njeri që t'vjen morë me shku të zona VIP e të zona ku shihësh, më nëshmu ullë direkt të, edhe s'shekër kërkush. Ta ullu i hësh?
Bravo. Kanë rregull ula. Ule shada këtë sprishkun. Funksionole. Më thane këtu e kena barin. Hajde na jep diçka ti. Qa pëtan me pi? Pre ta proj da. Okej, okay, veshma. Pret, okej, okay, misha. Pret, pret, pret. Për ty kena një pijem. Do madha, u spasam së në majma. Një energjike. Për ta pi. Bje bo pësën let një shatë e pi vet. Pi vet, për të hangë qënë. Po ku shepin. Nejse, nëse ta me pi jo si mishta. Pa të shumë s'pukesh. Ta sjeli prej mro pa, qa? Ullu të këto kariket e kockave. Qa? Qa punojnë që të kanë ma luks. Kanë me kod, të e në dru. Po kësha me rahat, mëse ti ullu të të dyja. Kur që ka me rahat? Me treku drejten. Adin që shë kena një person që punon këto. I përket komunitetit. Ajko qef më i ullë që të mprehen. Vot të pa. A une nuk e kam më të shi. Ta shi. Hajde këta. Peshe ndryqimi. I... Mosit të fikë për më duket. Ndryqimi shumë i bukur. Ashtë i morën prej shtetit Skandinav. Suedis. Okay. Edhe ata e kanë qef kështë. Kështë që na këna vendus me morë. Ashtë e ma modernja e kohës. Do më një mbro veç 18 persona për me kriju këto dy abazhure shpishe. A verë romantik ta me pa yjet. Kjo zona këto është zakonisht persona që bojnë biznes në tema jo legale, ullën të. Do dhe shofin yjet? Sa romantike që e ka pra të që bëjmë biznes e legale. Këto kena edhe droga. Qa kjerë? Në lokal natët duhet edhe droga, kështu që mund është me marrë drogën. Êshtë lokal plajë, po edhe natë në hapën, po. Okay. Lokal natë i plajë të kë. A ke po natë a ditja lë? Mirë, ditë e kam akoma. A, okej, okay, kërë e bërë natë e mërdesh, po. Kjo zona VIP. O, sa pa me bugën. Tu kushtam veç me ullë 50 euro nata, pa kur gjë heq. Qa bërë i tafe? Ser... Nëse hanë peshkën, poshtë kushtan normal, shmem normal. 2-3 euro, këtu në altë kushtan 120, veç për të hanë altë. Se jeme po me nga detin. Po, edhe dhe më dhe një i detyru me lan bakshesh. I detyru? I detyru. Okej. Okay. Një i ta është edhe në nën tjetër. Një i ta stuat komplet. Këtu më nësh me bo edhe, se po më nësh me bo, më nësh me hongër pesh. A vërda një pesh ta vërda një? Hajde, ta shojnë. E, po me cilin qpim? Lese për të bëjt diçka speciale. Kja i ka taku një personë në gjyrë. What the fuck, na e. Morena shku prej Afrikës e kena mor ekstra. Për mua? Kualiteti majnoll. Fajndet, fajndet. Besoj ata të Belgjikës e kam, besoj Belgjikës, ata të Belgjikës i kanë prej durë të njërë. A përdan tash. Po, aaa. Qara, qara. Po hap floj tap. Mënaj pak. Hajde dalim ta shofe edhe natën se si duket. Hajde natën. Uuuu. Okej, natën kena të ftum DJ që unë jam dhe më dhona dhe DJ edhe kamarjerë dhe krejt. Edhe pronorë dhe krejt. E, për ka i problem, këto ambazhurat. Unë nuk nxëja si muzikë edhe ambazhurat janë të fikë në të unë. Anë gjohë pëllësh, janë të fikë për këto për mu, kockat. Qëto edhe, jo pak dokon, veç pak. Tu, jo, kjo që ka i fikë me, jo e nezme. Kjo e nezme, kjo e fikme. Në bëjsh me ndez, nësë. Së më qëtë gjë, vaja. Nësë anë këla. Në plej s'ko lidhe, hajde nalt. Okej, okay, për qofim yje që duke nga këtu, loja s'pas ka yje pare, najt. S'pas ka yje, këna me s'jel yje në DLC në rollës. Po hana po duke t'pakten. Hana po, hanën e këna marë, e këna përësit. Që janë fik zjarë i këtë këta nevi. A, oh, fik zjarë i respekt, që pëndin. Hajde. O, sa romantike. Njejta situat është të nonën tjetër. Edhe këtu që a pikë zjarë. Edhe këtu më në shmëndes. Okej. A përta me ta rezervu një tavolin. Hajde, ullu aty, ullu dhe ullim i bashkë. Ditë në 50 euro për rësia. Për përdu me thonë rezervimi. Natën është 340 euro. Wow, bre, ka dal, ullu. Vesh pak se arrova me cik, 4 Red Bull avin. Hajde ullu i hertës. Jo, arrova, dhe ishta me thonë 4 Golden Eagle vin. Sa larë, qe, këta vëllinja pak si të mdhaja. E, përta shumë e bo.
Ate këshere hymjen në njerës. Interesante, interesante. Nuk e ke vlerësu hymjen sa e bukura. Delëm për bollë me. Super e bukur. Nice, nice, nice. Nga mra pas salaqen shumë të qim. Po s'ka problem. Shumë e bukur. Nga pare duke cik është tjel, bile. Okej, okay, ky ishte lokali jon, ta bëjmë ditë dhe ta kryjmë videon. Shpesu këtë përqime këtë video, mos arroni më bëllak like, e subscribe, komentoni se qa do një të bëjmë video në radhës, edhe emri në lokalit, edhe shkjandra video në radhës. Bye bye!